не само какво обрежда. И тоа е и според закон е така. Меѓутоа, за мене како професор и како родител е од исклучителна важност да ја истакнам важноста на добросостојбата на учениците и студентите во текот на нивното образование. Како премиер на оваа конференција гледам како на сериозен ресурс на сознание и препораки кои се добредојдени во креирањето на социјални политики за децата. Имаат шанса за организирани програми за предучилишно и првостепен. Ви благодарам, премиере. Имено водството на владата од суштинско значење за да се поведе сметка дека преводот на англиски и на албански јазик, но ве уверувам дека моментално се работи на тоа.
социјална кохезија е меѓу клучните приоритети на секоја земја. Но тоа е сложен процес кој бара поддршка од многубројни чинители. Интервенциите во раното детство во голема мера придонесуваат во третирањето на поделбите и создавање на цврсто интегрирани и просперитетни општества. И развој Сега почитувани ми представува огромна чест да ја поканам амбасадорката на Обединетото кралство во Република Северна Македонија, госпоѓа Рейчел Геловеј, да ни се обрати. Guests. Moments of our joint efforts over the past 4 years and to hear about how they can be further developed. Sustainability. Every child has the right to grow up in a supportive, caring family environment. Over the past 4 years, we've worked together with UNICEF and the Ministry of Labour and Social Policy towards achieving this goal. I'm very proud that together we've made the care system in North Macedonia a success story. Since 2018, we've supported the deinstitutionalisation process through the creation of new foster care bylaws. Need in the communities where they live. There are now no children under 18 in institutions in North Macedonia. This is a fantastic success of which the country should be proud. We've also worked with the preschool children in all the kindergartens in North Macedonia and then extended this work. The feedback from teachers, students and parents has been overwhelmingly positive. When children are equipped with the skills to resolve conflicts peacefully, this helps them in their interactions with their peers.
цара шкурка дичка. Унт дьова на ня реклама пер бира. Подо то па то гни се аш на рен. На се мине пермет лојас, аш на мерен си четроре пер педагоги де арсим на фамирија на хершме. Мирпо, аш сакте де копштет, лојен ня рол терансишем на кта, është me rëndësi edhe roli i prindërve. Ata mund të mund shumë të tëri, se sa mbështetje në kultivojnë zhvillimin dhe mësimin, të cilat janë të rëndësishme për Ministria Punës dhe Politikës Sociale, jepë mbështetje prindërve dhe në vazhdimësi përmirëson qasjen në mundësi për mësim cilësor në fëmirin e hershme. Me këto të kisha dashur tani të ftoj Ministrin e Punës Politikës Sociale, zonjën Jovana Trenčevska, të marrë fjalë urdhroni. Благодарам. Почитуван. Falënderit, nderuar kryetar i qeverisë Dimitar Kovačevski, e nderuar ambasadori e mbretërisë së bashkuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Rachel Galloway, e nderuar përfaqësuese e UNICEF-it në Maqedoninë e Veriut, Patricia Di Giovanni, e nderuar ministër i arsimit dhe shkencës, jeton Shatirit, e nderuar të planishëm, para që të nderë dhe kënaqësi që mund të marrë fjalë para ju sot në këtë konferenci jashtëzakonisht të rëndësishme, ku diskutojmë për pasurinë më të rëndësishme të vendit tonë për fëmijët tanë. Investimi në zhvillimin e hershëm fëminor është një nga prioritetet e larta të qeverisë Maqedonisë së Veriut. Ministrinë e Punës Politikës Sociale punon në mënyrë intensive në reformën në pjesën e mbrojtjes së fëmijëve. Punojmë me çdo fëmijë të sigurojmë kushte për rritje dhe zhvillim. Ovoj temelen proces prodolžuva i vo narednite godini. Trgnuvajki od načelotu deka sekoje dete ima pravo na kvalitetno predučilišno zgrižuvanje, vospituvanje. Për arsim edukim qeveria Republikës së Maqedonisë obligohet të rris për 50% përfshirjen e fëmijëve në moshën parashkollore të moshës 3 deri në 6 vjet në institucionet për kujdes dhe edukim. Në këtë drejtim, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale në bashkëpunim me komunat punon në sjerimin e kapaciteteve për mbrojtje dhe edukim të fëmijëve me theks të veçantë mbi rritjen e qasjes në kopshtet në mjediset rurale. Kjo përpos nga mjetet e buxhetit të ministrisë. Në dispozicion janë 1.5 milion euro plusuese në përmjet IPA 2 programit të dedikuar për ndërtimin e dy kopshteve për fëmi në komuna Tetovë dhe Tearcë. Si dhe 15.6 milion euro të cilat janë siguruar për mes projekti për përmirësimin e shërbimeve sociale finansuar me kredit të bankës botërore për sjerimin e qasjes dhe përmirësimin e cilësisë shërbimeve në sistemin e kujdesit dhe edukimit të fëmijëve. Paralelisht me zgjerimin e kapaciteteve, punojmë edhe në përmirësimin e cilësisë të strukturave dhe procesit të mësimit të hershëm dhe zhvillimit të hershëm, si dhe promovimin e komunitetit për rëndësinë dhe investimin në zhvillimin e hershëm dhe përfitimet e investimeve të tilla në të ardhmen si për individin ashtu edhe për komunitetin. Mësimi parashkollor është kryesor për zhvillimin e mëtejshëm dhe progresin e çdo fëmije. Ndërkaq me përmirësimin e tij, ndërtojmë gjenerata të reja cilësore dhe shoqëri më të mirë. Fëmiria e hershme është me rëndësi për shëndetin, zhvillimin dhe epilogun e jetës së fëmijëve.
Arsimit parashkollosh cilësor, mundson të gjithë fëmijët, pa më parasysh të mjedisit nga i cili vjen, gjoha të cilën e flasin, arsimin dhe origjinën e prindërve, të kenë mbështetje gjithë përfshirëse për të zhvilluar potencialin e tyre. Edukatorët në kopshte për ditë punojnë me fëmijët për të zhvilluar këto aftësi, për kopshtet nuk janë vëndet e vetme ku mund të mësohen aftësi sociale dhe emocionale. Prindrit, familia më e gjerë dhe të gjithë të tjerë që janë të përfshirë në kujdesin për fëmijët mund të stimulojnë zhvillimin e tyre social, emocional, përmes interakcionit e përditshëm. Kjo detyrë gjithmonë nuk është e lehtë, dhe çdo prind është qëndër në situatë të pyes veten nëse vepron në mënyrën e duhur dhe si më mirë t'i ndihmoj fëmijës. Pikërisht prandaj, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale në bashkëpunim me UNICEF-in dhe partnerë të tjerë së bashku punojnë në zhvillimin e burimeve dhe programe për mbështetjen e prindërve. Si pjesë të bashkëpunimit, zhvillojmë një sër materiale dhe aktivitete për inkurajimin e zhvillimit socio-emocional të fëmijëve të qashme në përmjet platformës Eduino. U mbajtë ngjarje të ndryshme të organizuara në komitetet lokale nga edukatorët në kopshtet, ku janë shpëndar këshilla praktike, strategji, burime, të cilat prindrit mund t'i zbatojnë me fëmijët e tyre. Filluam me programe të strukturuara për prindërim, të cilat ju ofrohen fëmijëve nëpërmjet këshillimorëve në kopshtet dhe linjës kombëtare për mbështetjen e prindërve. Dhe në përgatitje është aplikacioni i parë për mbështetjen e prindërve Bebo, që do të promovohet gjatë muajit prill. Të gjitha familjeve ju duhet më pështetje në rritjen dhe edukimin e familjeve, por për familjet e rizikurat të cilat balafaqohen me sfida plotësuese si varfëria, invaliditeti ose përjashtim social, ju nevojitet ndihme edhe më e madhe dhe më pështetje më e madhe dhe kjo përmes shërbimeve gjithë përfshirëse nga fusha e mbrojtjes sociale, shëndetësia dhe arsimi. Për të qëllim, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale në bashkëpunim me partnerët tanë UNICEF-in fillon me hartimin e strategjisë kombëtare për prindërim. Me strategjin, do të hartësohen programet ekzistuese dhe shërbimet dhe do të mundësohet angazhimi plot dhe koordinim i të gjithë dhe palëve që janë të prekur me zhvillimin e aktiviteteve të strukturuara për mbështetjen e prindërve. Strategjia do të përcaktoj strukturën për zhvillimin e sistemi ndërsektorial për mbështetjen e familjeve, prindërit e arshëm, që çdo fëmijë të ketë kujdes për katës dhe stimulim. Programet për prindërim pozitiv japin rezultate të shkëlqyera globalisht për familjet, në veçanti për familjet të cilët kanë nevojë të veçantë për mbështetje, të cilët ballafaqohen me varfëri ose rrethana të tjera të pavolishme të cilat pengojnë aftësinë e tyre të kujdesen për fëmijët, ose fëmijët të cilët kanë nevojë për kujdes plotësues për shkak të aftësisë kufizuar. Në vendin tonë duhen programe për avancimin e aftësive të prindërve, investimin në aftësive e prindërve dhe kujtestarve është angazhim ndërsektorial. Dashuria ndaj fëmijëve tanë vjen natyrshëm, por prindërimi mësohet. Për fund, do të kisha dashur të falenderoj UNICEF-in dhe të gjithë partnerët për mbështetjen dhe për kushtimin, sepse vërtet është kruciale për zhvillimin e mëtejshëm, për
системите треба цели со да швидим да хершам да фамиве. И ојн крај ој, да важдојм ме прокуштимин, да врулина и њајте на плёцимин к ти мисиони фисник шпрех баштетијан ти ме персонале да баш понеми. Ју фален да рој, да ју у рој дискутиме за суксес шме конструктивен на тая конференц. Ju falenderoj ministre. Me fjalimin e ministreshës mund të shpallim konferencën zyrtarisht të hapur, por para se të kalojmë në pjesën e parë të konferencës, sinqerisht dua të falenderoj kryeministrin, ministrin e punës politike sociale, ministrin e arsimit dhe shkencës dhe ambasadoren e mbretërisë bashkuar në Maqedoni për prezencën, për fjalimet dhe për kontributin që e dhan për këtë konferencë, sepse për shkak të detyrave zyrtare dhe angazhimeve të tyre do të duhet të largohen. Edhe një herë ju falenderoj. Имавме можност да слушнеме изворедни. Кише мунци да дадем фјалиме позитиве, то цилат јан синј увертир, осе хюрје шкелчуер на сесионин е пар. Че до то фото куптуат се хюм на пјесен е пар зюртаре të konferencës. Kuptuam se mësimi socio-emocional fillon herë gjatë jetës, pikërisht atëherë fëmijët fillojnë të kuptojnë kush janë, çfarë ndjejnë dhe çfarë mund të presin kur hyn në ndërveprime fëmijët e tjerë. Arritjet shkencore konfirmojnë se fëmijëve të cilët kanë fituar bazë të fuqishme të aftësive socio-emocionale në fëmijërinë e hershme e kanë shumë më mirë me mësimin, mësimi i rrezikshëm më lehtë dhe jeta gjithashtu të na tregoj diçka më tepër në këtë temë dhe rëndësinë. Para që të kënaqësi të ftoj tani të marr fjalë doktor Rebecca Granger Ellis, eksperte për zhvillim socio-emocional. Ajo krijoi program specifik nacional për kohezion social, dialog interkulturor, mësim në qytetar, mirëqenie holistike, shëndet mental, pasim të bazuar në funksionimin e trurit dhe zhvillim socioefektiv në bashkëpunim në Ministrinë e Punës Politike Sociale dhe UNICEF-i dhe përsëri me mbështetje të ambasadës së mbretërisë së bashkuar në Maqedoni. Të nderuar doktor Rebecca Granger Ellis me temën krijimi kushte të veçanta për zhvillim holistik të fëmijëve. Urdhroni. Dëgjoni, shumë mirë. Jam e ngazluar që jam këtu, jam shumë e lumtur që jam këtu me fytyra të njohura dhe i përqafoj të gjithë ata të cilët na shohin online dhe të cilët nuk mund të jenë këtu sot, por duke u bërë eho të gjithë deklaratave të sotshme, mendoj që të gjithë në këtë dhomë do të pajtohemi me gjithçka që ata kanë thënë. Gjithashtu të dim se çdo ditë në lajme dhe në botën tonë ne kuptojmë se sa e rëndësishme është ajo që po flasim ne sot. Nga këtu unë të shkoj në Poloni dhe Hungari. Dhe në çdo vend që jam tregoj se sa krenare unë jam që jam pjesë e asaj që kemi bërë ne në vazhdimin e veriut. Fakti që kemi themeluar diçka në të gjithë shtetin që duhet ta bëjnë shtetet e tjera është fenomenale. Për kushtimi juaj si palë të përfshira nga prindërit, mësuesit, kryeministra, ministra, banka botërore dhe se cili që është i përfshirë, të bashkuar këtu bashkë me qëllim që të formësojmë shoqëritë të ardhmes. Është fenomenale. Dhe nuk është një hap i vogël, por ka vazhduar në 4
vitet e kaluara, pavarësisht se cila qeveri ishte në pushtet, që ju keni mbështetur, besimin e përbashkët që ardhmja, të gjeneratat të ardhmes janë ato që formësojnë shoqërit në afat të gjatë. Këtu tani unë atë flasë për këto të mëse pëse fjalimet që i pata këta mëngjes, në thanë gjithë shka për këto, që të thotë që ne mund të bëjmë këto të tyre më shpejt, për ndaj jam e lumtur për një gjithë, po parës të shkoj atje, shumica për ju është dini dhe u pyes që të bani pak ushtrim të trurit dhe një arsimin do shtash pak e luistis, pëse i dhej që nëse bani këta do të mbani me në fjalimin tim. Ajo që dhe ju pyes që të bani tani është që të ndjeni pak të raqën në karikën tuaja, mund të bëllë një sytë për një minutë, sepse nëse mund të qetësoni trurin të pak të njerës prej shqicave tuaj, njerën për shqicave tuaj, ju mund të qetësoni shpërqendrimin që e kemi në këtu sot. Dhe kur merë një frymthill, ju aktivizoni oksigenin, shqisat e trupin dhe pastaj bëni gjithashtu një nxjerrje të ajrit. Dhe kjo i thot trurit tuaj që mund të hiqet stresi, se jeni të sigurt, dhe lejon informatën që të qarkulloj në korteksin e parafrontal tuaj, që ka të bëjë me të gjithë të mësuarin dhe kujtesën tuaj. Pra ndaj mirë një frymë thell, bani për një minutë dhe pas taj kur do të nëzirë një relaksoni trupin tuaj. Kur do të jeni të gatshëm me prek një gishtat të tuaj, me gishtat të tuaj hapë një sytë dhe shpresoj që jemi të gatshëm për të pasur biseda të shkëlqyeshme që dhe të kemi sok. Fillem, mendoj që të gjithë pajtohemi që sfida ju është jashtëzakonshme, por ne pajtohemi që të paisim ato fëmijë në ratat e ardhshme tonat, në aftësitë që më nevojiten për të bërë një ndikim pozitiv në shoqëri. Dhe kemi folur për gjithë këtë që njihet globalisht se mësimi social dhe emocional pas çdo studimi dhe vullnetimi është nevojshëm për të tekaluar atë që përballen në shekullin 21. Sidomos tani që kohës me Covid kur secili është izoluar. More and more necessary for children and adolescents and adults to thrive in a rapidly changing world. So how do we do that? Si e vëmë një gjithë tjilë. Kemi folur pak për këtë sot, por një nga arsyet kryesore sepse e kemi programin këtu dhe këtu është kërnizaj me Job Hopkins, por Fundacion për Kohezin Social dhe Dialog Kulturor është sepse kur flasim për këtë, nuk ka ndarje në tru. Mes aftësive sociale, emocionale, kognitive, behaviorale apo sjellore dhe gjithçka është e njëjta. Gjitha këto pulse nervore. Nga kjo perspektivë, nëse ne mbështesim vetë respektin, vetë besimin, vetë dijen, vetë rregullimin, e pas të ato aftësi ndërpersonale, e dijen sociale, empatin, ndërmarin e perspektivave dhe marrëdhëniet, aftësi për marrëdhëniet të ndryshme, në nuk po të presim që shoqëri do të tekalojnë këto kohezion sociale për të zgjidhur situata, nëse nuk marim parasysh perspektivet të tjerve, ata nuk mund të kenë
empati, nëse ata nuk kanë mirëqenie mendore dhe rezistencë, të gjitha ato gjëra kryesore janë sepse këto fëmijë sot dhe adoleshentët dhe të rriturit e rinjan të ardhurat e ardhme e njerëzimit. Dhe nëse mësuesit thonë, o Zot, ne do të arrim atje. Në më thënë e kemi folë për këtë, por bazat e këtyre aftësive janë kritike për efektet të afatgjate shoqëri. Cilat janë ato aftësi emocionale dhe afektive të qenë njërzore, kognitive, aftësia dhe vullneti për të bërë diçka, inteligenca etike, kompetenca sociale, shëndeti fizik mendor, gjithçka për të cilin kemi folur ne sot. Nëse ne në fakt do të arrim këto gjëra, sepse ne flisnim për to për një kohë të gjatë, në arsim, por nëse do të arrim këto gjëra, ne duhet të bëjmë në një qasje holistike, sepse truri nuk ndanë psikologjin, nga neurologjia, nga biologjia, nga arsimi dhe të mësuarit, gjithë shka është tërsisht e ndërlidhur. Për të bërë një dalim, ne duhet të ligjërojmë në mënyrën se si të rrimëson dhe të kemi një qasë holistike që nuk mund të fokusoni vetëm në ushqim nëse nuk keni të fokusuar edhe në shëndetin mendor. Ne nuk mundemi që të fokusohemi në aftësitë e prindërimit dhe të përfundojmë varfrin nëse ne nuk kemi të fokusuar në mosimdhënien ndaj atyre nxënësve për empati, marrjen parasysh të perspektivave dhe rregullimin e emocioneve. Sepse trurit i nevojiten të gjitha ato në mënyrë të ndryshueshme. Ma pëlqen kjo video. Kjo është në fakt, e re është skanimi më i detajuar i trurit në botë dhe tregon materin e bardhë dhe densinë e trurit dhe se ka kablo në trur që kanë miliarda të signaleve nervore. Dhe skanimi është bërë nga Universiteti Cardiffit, por inxhinierët e shfrytëzojnë këtë për të bërë imazhe 3-dimensionale të trurit për të studiuar sëmundjet, proceset e trurit. Por ajo që mund të shihni është që secila prej ngjyrave të ndryshme përfaqëson një rrugë apo drejtim neuroshkencor nga një anë në tjetrën, ashtu që i kemi ngjyrat e trurit. Po ajo që mundua ju të shihni është si janë të ndërlidhura të gjithë ngjyrat dhe lidhjet nervore në tru, nuk mund t'i ndani ato. Në mënyrë konstante lëvizin para prapa sepse janë pulse elektrike dhe truri shfrytëzon ndjenja dhe emocionet për qëllim që të ketë një mendim kognitiv. Nuk është ndryshe, është e njëta. Kur ne folëm për mësimin social dhe emocional, kam qeshur pak, ose qesh pak zakonisht, sepse nuk është ndryshe. Mësimin është mësimin në tru. Është mit se ka dallim mes aftësive emocionale dhe aftësive kognitive. Ne po thenjim aftësi të forta apo të rënda dhe të buta nëse u kujtojt, por ta një dim që është e kundërta. Emocionet dhe ndjenjat dhe interpretimet e botës tuaj, shqisët tuaj, janë si të forta, sepse ato ndodhen së pari në tru. Dhe kishte një studim të fundit në Australi që ishte fascinues në lidhje me reagimin e marrë në tru për emocionet e tyre dhe aktivitetet e tyre dhe ndjenjat në tru janë ndryquar dhe ishte aktiv dhe ishte duke procesuar apo përpunuar informata dhe në rajonet të mendorit 7 deri në 11 sekonda para se personi të ketë mundësi që të artikuloj një mendim kognitiv. 7 deri në 11 sekonda të interpretimit emocional të vanave në trurin e tyre para se ata të kenë mundësi që të artikulojnë që në fakt kanë marrë një vendim për informatën.
ndjenjat dhe emocionet janë këta aftësi. Të rëndaj janë të përshira në trup për të bërë mendime, për mendime dhe emocionet tona dhe botës rrethnesh. Nuk është mësim social dhe emocional, por është mësim. Ne mësojmë duke ndjerë. Mësojmë për mes interpretimit emocional të botës tonë. Tani do të kërkoj të bëni diçka për mua. Do ju pres të pyesni për të mendoni për dikën në jetën tuaj, nga i cili jeni ndikuar jashtëzakonisht shumë, që me të vërtetë kanë bërë një dallim shumë të madh për ata që jeni ju sot, duke u formësuar ju si person. Ka qenë një zorë të jashtëzakonshme që ju mbyllni syt për një minutë. Mendoni për personin apo situatën. E mendohet? Apo qeshni? Shumisa për jush po? Nëse ndaloni dhe mendoni për të, ju në fakt keni ndjerë një ndjenjë para se truri juaj të përkujtoj fëtyrën e personit apo situatën. Keni ndjerë diçka në fillim. Sepse që me qëllim që të bëni një memoria përkujtes të gjatë, duhet të lidhim me emocionin me të dhënat. Do më thënë të bëjmë lidhje emocionale, sociale dhe emocionale, është në fakt se si ne bëjmë kujtesë në fazgjate dhe kështu ne funksionojmë dhe i bëjmë modelet mendore në botën tonë. Kështu që, si stash, emocioni modron çdo aspekt njohjes, emocioni, sjellja dhe njohja janë të ndërlidhura, dhe truri nuk i dallon. Dhe asë ne nuk mundemi. Emocionet janë thjesht procese psikonervore, nuk janë sinjale elektrike, nuk është zemra juaj, është truri juaj, dhe është vetëm një sinjal elektrik që komunikon se si ju duhet të përpunon informatat. Në më thënë, pse është kjo aqë rëndësishme? Sepse nëse ne po flasim për inteligencë sociale, emocionale dhe përshtatshmërinë, inteligencë sociale, inteligencë emocionale, inteligencë etike dhe përshtatshmëria janë tërësisht ndërlidhura në tru. Nëse ne do të flasim se si proceset nervore dhe lidhjet emocionale ndikojnë në atë se si ne mësojmë, çfarë ne mësojmë, si ne krijojmë një kujtesë, si ne mbajmë të njëjtën, ruajmë, dhe nëse mund të përkujtojmë të njëjtën, me qëllim që të përpunojmë informatat e reja, e gjithë kjo është e ndërlidhur me emocionet. Ata mund të mundësojnë, apo të pengojnë angazhimi dhe suksesi akademik, janë ato që përmendëm më herët. Reakcijet emocionale që i kërkojmë para moshës 7 vjeçare, dhe kjo është arsye sepse njerëzit në këtë dhomë janë aq të rëndësishëm. Sepse aftësitë të cilat ne përfitojmë para moshës 7 vjeçare, janë modelet tonë mentore se si ne do të vazhdojmë që të interpretojmë botën për të ardhmen. Këto periodat të ndjeshme, dhe nëse më dini, unë e dua shumë këtë diagram dhe është shumë rëndësishëm për të biseduar. Kur flasim për këto vite për shkollën, nëse shihni te konceptualizimi në vijën e kuqe apo portokalli, hyp dhe rritet në moshën 50-qare. Kjo është aftësia jonë për të krijuar modele mentore, për të konceptualizuar botën rreth nesh, si interpretojmë njerëzit tjerë dhe situatat në botën time, apo botën tonë. Kontrolli emocional dhe rregullimi emocional është vija e ngritur në majnë dhe rafshohet në moshën 50-qare se si ata të rregullojnë emocionet e tyre, si të rritur. Përcaktohet në moshën 50-qare, nuk mund të mendoj një arsye më të madhe se arsimi parashkollor. Nuk do të kishim
Aq kriza globale nëse të rriturit do të mund të rregullonin emocionet e tyre paraprakisht. Përgjigja si pas formave të sjelljes, moshën përzeqare. Jemi shumë njëro plastik dhe gjithmonë rritemi, por është thanë që ato modele mentore janë si një shëtitje në park dhe në ato vite kur truri po zhvillohet në mënyrë të shpejta është korteksi prefrontal. Materia grive rritet shumë shpejt, është sikur të udhëtoni në një udhëtim në park çdo ditë. Gjatkohës, këtë rrëmë bëjtë shumë i fështirë, është një lidhje solide, apo ngurtë, dhe kjo pëndodhë në trurin tonë gjatë të tyre viteve. Që është kjo rëndësishme? Sepse përvojët janë në fakt në pjesë e adënës tonë, në të vitet e ishme, e tani sot, përvojët tuaja, truri juaj bën kujtesë biologjike, dhe në fakt e regjistronë në adënën tuaj dhe prandaj gjatë kohës, stresi lidhet me sëmundjet, sepse stresi dhe përvojat kanë të bëjnë me strukturën përvojat të adënës. Dhe kjo është shumë rëndësishme për fëmijët tonë, të cilët po jetojnë me ata që ne kontrojmë si përvojat të familjes. Dhe kjo nuk është ajo që do të mendoni ne, do të supozonim keqpërdorimi fizik, seksual, dhunë në familje. Por truri në fakt ka përgjigje të stresit pavarësisht traumës. Bullizmi e njëjta përgjigje stresit. Neglizhimi, prindërit nuk janë në shtëpi, i njëjti reagimis stresit varfëri, mungesa të paturit të nevojave, i njëjti reagim stresit. Një mësues, apo arsimtar që është i stresuar, i njëjti reagim i stresit. Sepse ne jemi të lidhur në mënyrë biologjike me sistemin tonë, të nikojmë nga dikush tjetër, dhe nëse një mësues apo një familje tjetër në klasë është i stresuar, ky stres i streson të tjerët. Në mënyrë instinktive reagojmë në mënyrë biologjike, do më thënë, e di se në klasë mësuesit mirëqenia e tyre është fundamentale. E harrova këtë, të kthejmë. Kjo është me të vërtetë shumë e rëndësishme. Kjo është një studim i Harvardit para dy javësh. Por ato që bënin harxhimin janë ndryshimet në reagim sistemi tuaj limbik për reagim në stresit, që është reagim biologjik, nxitur në mënyrë automatike sepse mundoni të mbroni veten. Por ndryshimet në lidhshmëri edhe pasi situatës së stresit të kenë kaluar, dhe informatat të cilat të për të gjithë informatat të cilat lidhen me korteksin. Por si, pse është kjo e rëndësishme? Dhe çka që ka të bëjë So even though the stressful situation may have passed, 2 to 3 hours later, the brain is still showing cognitive impairment. If you're a preschool teacher, you know you have like maybe 3 hours a day. Okay, confirm. Të themeluara në këto lidhje nervore, aftësit të cilat i kemi në afat të gjatë. Të shumë kritike, sepse i kemi këto rjetet të cilat janë të themeluara gjatë kove, të stresit kur jeni të rinj, ato lidhje gjithmonë do të tregojnë këto vonesat kognitive, sepse nuk ka rritur materien gri që në duhej në atë periudhë. Familjet në tre vitet e para janë 76% më shumë gjasa që të kenë vonesa në zhvillimin e gjuhës emocionale dhe të trurit. Pse është kjo është rëndësishme?
sepse nuk duhet të jetë në atmosferë, sepse nëse ju mësoni fëmijët aftësitë që të dalin nga këto situata, te duhet të ofroni një mjedis që është një aftësir, një aftësir e sigur ju dhe fëmijët tjerë, aftësir e sigur, pas të fëmijët do të zhvillojnë aftësit për të përballur që do të përndalojnë dëmet e më të tjeshme në tru. Do më thanë, ne duhet që në fillim të mbështesim mësuesit, për të shumëtin, e dini që unë mund të flasë vite për këtë, prandaj të mundohem që të qëndroj në tim, por, mirë që një mësuesve është kritike. Pse? Sepse në këto vite, para moshës 7 vjeçare, ata mësojnë për mes bashkërikullimit, ne dim këtë, dhe mësojnë duke na parë ne. Dhe nëse ne jemi të stresuar, apo ne reagojmë të tjerë në mënyrë sociale, pa empati, apo pa regullim të duhur, pa regullim emocionale, ata nuk bëjnë ata që i themi të bëjmë, nuk e bëjnë ata që kanë lexuar në një histori, por që kanë bërë në aktivitetet që kemi bërë në skenë që janë të shkëlqyera. Dhe për të disiplinuar ato, për të treguar se çfarë bëjnë, por ato faktikisht na pasqyrojnë punën tonë. Na tregojnë se si ne funksionojmë. Fëmijët mësojnë nga modelimi jonë. Më shumë që ne regulojmë veten, më shumë ne mund të modelojmë për këtë. Dhe kjo është kritike. Në më dhe në programit që mësuesit do të flasin, pas pak dhe vjen nga John Hopkins, modelet e targetimit të trurit, dy targetet e para se ju të mësoni çfarë do për mbajtje e klasë, aftësi, çfarë do aftësi e të butë, e para është mjedisi emocional i klasës, dhe fokusi është mësuesit, sepse fëmijët duhet që të lidhe në mënyrë emocionale me personat të rritur, dhe fokusojnë në të gjithë mjedisin. E dyta ka të bëj me lidhjen emocionale për mbajtjen. Sikur të themi që nëse nuk lidhen në mënyrë emocionale me diçka, nuk keni kujdes, nuk keni një lidhje afatgjate me të. Mësuesit janë plan programe të gjalla dhe do të dëgjoni këtë që thuhet gjithkohon, sepse ata na modelojnë. Shpesh i referohem një studimi në Penn State, mendoj që e keni dëgjuar, nga 2017, kur ata flasin për mësuesit dhe stresin. Dhe thonë që mësuesit kanë lidhur me mënyrën më stresuese në botë. Ata kishin lidhje me punëtorët në dhomën e emergjencave. Dhe ky studim në 2017 ka thënë që 46% e mësuesit kanë raportuar nivellet e larta të stresit. Në 2021, pas valës të Covidit, ka ardhur studimi i ri. Numri ka shkuar në 75% të mësuesve. 75% e mësuesve kanë raportuar stresin dhe nivellit të lartë, e thonë që është stresin nivellit më të lartë në botë. Dhe gjithashtu, 25% e mësuesve kanë raportuar se ato do të japin dorëheqje nga puna e tyre në fund të vitit. Burimet kryesore të stresit të mësuesve janë organizatat shkollore, të cilëve mungon leadership i fuqishëm, klim e duhur në shkollë dhe mjedis mbështetës kolegjial. Kjo është arsye se kur flasim në panel për këto komunitete të mësimit me kolegëve dhe këto mjediset të mbështetjes të mësuesve në të gjithë shtetin, kjo është kritike. Dhe kur flasim për drejtorët, edhe kjo është kritike. Kjo tjetër që thash është evaluim probleme me sjelljen e fëmijëve, probleme me prindrit, se kjo kontribuon në stres. Që të përfshihen prindrit në mësim, të mësojnë mekanizma për ballafaqim, aftësi për komunikim, rregullim emocional,
gjithë kjo do të përmirësoj edhe punën e mësimdhënësve, edukatorëve. Gjithashtu, mësimdhënësit kanë aftësitë të ulta emocionale sociale, nuk mund të menaxhojnë me stresin e tyre dhe të kenë mjedis të voliqëm për klasën. Më rëndësi kritike është kjo para se të paketë fjalë për mësimin e fëmijët, duhet realisht të fokusohemi në pas të mund të fokusohen në programin mësimor, duhet të fokusohen në mësimdhënësin, edukatoren, sepse ata i kopjojnë marrin shembuj nga edukatorët dhe mësimdhënësit. Përfundoj me këtë, është modeli i Harvardit, kornizë gjithsapo doli, në slide mund të shihni dhe të tërgoj edhe më vonë, por është e barabartë me atë që filluam tani të transmetojmë se nuk janë vetëm prindrit, nuk janë vetëm edukatorët, mësimdhënësit, por komuniteti, burime institucionale, mentale, shëndetësore, njohuri, ndihmë në momentin e punës që të realizojnë shëndetë të mira faqjatë, sepse nëse ne mund të bëjmë këtë fillimisht, më pas mund të vazhdojmë me atë si truri mëson shka si të shëndetshme socioemocionale, aftësi për inteligjencë përshtatëse që të krijojmë generata të super njerëzve. Nuk është nevojshme të jetojmë në krizë globale siç bëjmë tani. Nuk mund ta ndryshojmë këtë. Për vetëm disa vite, në qoftë se edukojmë fëmijë, formojmë fëmijë të cilët kanë vërtet inteligjencë të lartë emocionale, sociale, përshtatshmëri, inteligjencë etike, nëse gjithë këtë mund ta bëjnë, do të mund të rregullojnë emocionet e vete dhe do të ndryshojnë mjedisin e tyre. Do të dëgjoni për këtë pak më vonë. Jam shumë emocionuar, do të përfundoj me këtë. Bisedoni me njerëz të cilët vërtet punojnë në terren dhe shpresoj se mund të jeni të inkorporuani këtë. Ju faleminderit shumë dhe mezi pres pjesën tjetër. Thank you very much, Dr. Rebecca Granger Ellis. Faleminderit shumë, Dr. Rebecca, si shtash, ajo është eksperte për zhvillim socioemocional, por pas të gjitha këtyre fjalimeve, në fakt,
këto njohurit të jashtë zakonshme, gjithnjë e më tepër është e qartë se aftësit socioemocionale janë po aq të rëndësishme si aftësit kognitive. Ndërkaq, mirëqenia emocionale e fëmijës, e fëmijëve është kryesore në zhvillimin e tyre në veçanti në procesin kur fitojnë njohuri. Tani e radhës dua të njoftoj pa në diskutimin e parë për sot që do të jetë me temë mësimi socio-emocional në dhomat argëtuese është gjendja aktuale dhe hapat e ardhshme. Për këtë qëllim dua të ftoj moderatorin e këtij panel diskutimi, kolegun tim, profesorin Kiril Barbarev, profesor universitar nga Universiteti Gose Doçe, Fakulteti për Shkencë Arsimore, si dhe panelistët e diskutimit të parë, siç thashmë, temë mësimi social. Ndërsa ata vinë tek ne, dua t'ju informoj se kur hytë të gjithë keni pranuar materiale. Se përket mënyrës se si zhvillohet panel diskutimi, nëse keni diçka interesante si propozim ose doni të shtroni pyetje, ju lus pyetje t'i shënoni në pyetësorin të cilin e keni marrë, ose mund t'ja dorëzoni vullnetarëve të UNICEF-it të cilët e kanë bluzën dhe në fund të panel diskutimit pyetjet tuaja besoj se do të elaborohen. Punë të mbarë, ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit bujar, mirëdita të gjithëve, të nderuar të pranishëm, të nderuar panelistë. Në fillim, më lejoni t'ju uroj dhe të falenderoj për prezencën tuaj, për vëmendjen tuaj, energjinë tuaj, kohën që kushtoni sotimi të gjithë këtu së bashku. Unë jam Kiril Barbarev, jam profesor në Fakultetin e Shkencave Arsimore në Shtiv, do t'jem në rolin e moderatorit. Nuk e di sa do t'jemi suksesshëm në këtë pjesë, garanci nuk ka, po shpres po. Ky panel është parashikuar të zgjatë 50-60 minuta, në fakt, kjo konferencë shumë rëndësishme, UNICEF-it fillon me temën për mësimin social dhe emocional. Do të përpiqemi me panelistët të antëhapim temat kryesore për mirëqenien e fëmijëve, për atë çfarë UNICEF-i ka bërë deri më tani për indeksin e kapitalit njerëzor dhe si është lidhur i njëjti, për politikat arsimore, për atë çfarë bëjnë edukatorët, më si më thënë se çfarë është ajo që do duhet të ndodhë në praktik. Unë James Heckman, personi i cili fitoi çmimin Nobel, profesor në Universitetin e Chicagos, sqaroi shkencërisht, në qoftë se investohet në zhvillimin e hershëm të fëmijëve, zgjidhja është pra si më të mirë, si rezultate më të mira në shëndetësi, më pak krim, uri dhe prosperitet më të madhe ekonomik. Këtë rast do të kisha dashur të theksohen dy qëllime shumë të rëndësishme të Kombeve të Bashkuara. Realizimi social është lidhur drejt për drejt me raportin dhe cilësinë në zhvillimin e hershëm të fëmijëve. Këto janë qëllimet për zhvillim të qëndrueshëm dhe qëllimi 4-2, që në veçanti fokusohet në zhvillimin e hershëm të fëmijëve, por dhe të gjithë kreatorëve të politikave mësimore. Dhe tregon se deri në vitin 2030 duhet të krijohet sistemi i cili do të siguroj të gjithë djemtë dhe vajzat kanë qasje në zhvillim të hershëm cilësor. Por çfarë do thotë zhvillimi i hershëm fëmijëve në mënyrë cilësore? Ideja nëse fëmijët janë në rrugë të mirë, në fakt është intuitive për shumë prindër, edukator, mësimdhënës, kujdestar, kreator të politikave, sepse natyra e zhvillimit të fëmijëve krijohet nga shumë kompleksitetet që janë të rëndësishme për të kuptuar gjatë në vendimarive dhe si të ato si të mahten. Nderuar të pranishëm sot për këto tema në këtë panel, do të flasin zonja Bojana Naceva, specialisti lartë për arsim i Bankës Botërore, e cila punon në projekte që kanë të bëjnë me arsimin hershëm të fëmijëve dhe çështjet e politikës sociale. Ajo ka përvojë 30 vjeçare në dizajnimin e implementimin e programeve për
arsim dhe zhvillim të heshëm të fëmijëve në kontekste të ndryshme. Për momentin është udhëheqës e ekipeve për projektin e arsimit inkluziv dhe kujdes për fëmijërinë e heshme në Serbi, projektin për përmirësimin e shërbimeve sociale dhe projekt për përmirësimin e arsimit fillor në Maqedoninë e Veriut. Pojana, faleminderit që erdhët. Profesor Dr. Arena Danoska, Universiteti Shëndetësi dhe Metodi, Fakulteti Filologjik, Instituti për Pedagogji, Doktor i Shkencave Pedagogjike, Profesor i Rregull. Arritjet shkencore janë për pedagogjin parashkollore, kurrikulumin parashkollore, zhvillimin e heshëm. Ka publikuar 6 libra, autor dhe bashkautori 11 racakve, më shumë se 90 punimeve shkencore. Ka merr pjesë në përgatitjen e dokumenteve strategjike për zhvillimin e edukimit dhe arsimit parashkollor. Profesor Esh, mirë se erdhët. Zonja Natasha Dimevska, shefe e kabinetit të Ministres së Punës Politike Sociale, është këshilltari veçantë për çështjen e lidhje me politika për mbrojtje sociale dhe mbrojtjen e fëmijëve, doktorant në Institutin për Punë Sociale dhe Politikë Sociale dhe kolum ton trajtimin e fëmijëve seksualisht abuzuar, i tharë implementimit të standardeve të reja dhe punës në praktikën sociale në veçantë në pjesën e vendosjes së punës forenzike sociale gjatë veprimit me fëmijë të cilët janë viktima ose dëshmitar të dhunës. Natasha, mirë se erdhët. Dhe zonja Mana Velinovska, magjistre në fushën e menaxhimit arsimor, profesori diplomuar e arsimit parashkollor, profesori i mësimit klasor, për momentin drejtore kopshtit Dimçe Mirçev në Veles, ka 15 vjet provoj punë si edukatore, pjesë e trajnuesve të UNICEF për programin nacional standarde për mësim të heshëm dhe zhvillim, si dhe programi për inkluzion të fëmijëve në kopshte. Për momentin është master trajnues për programin e kohezionit social dhe dialogut kulturor. Edhe një herë ju falenderoj të gjithë që sot jeni këtu dhe që do të merrni fjalë. Të fillojmë me ju, Sonja Naceva. Në një analizë tuaj që quhet të ndezim të rritën, me shesim të madhë flisni për sistemin arsimor në Maqedoni. Ju jeni specialist për arsim në Bankën Botërore, janë për hapat të mëdhenj në mbështetjen dhe forcimin e zhvillimit të hershëm të fëmijëve, për post projekteve të mëdha, merreni dhe punoni në shumë parime strategjike. Misioni bankës është zvoglimi i varfërisë. Nëse në këtë rreth të parë mund të na njihni me atë çfarë ka për Bankën Botërore, çfarë bën për momentin, për cilësi më të mirë të jetës që duhet të filloj. Faleminderit Kiril, falenderoj dhe kolegët e UNICEF-it për ftesën të jem pjesë e këtij paneli. Të gjithë që më njohin e din se arsimi është profesionim dhe kur bëhet fjalë për zhvillimin e hershëm të fëmijëve dhe mësimin e hershëm, është një pjesë e sistemit që është më i pëlqyer dhe për cilin mendoj se është një nga më të rëndësishmi, ndoshta edhe më i rëndësishmi. Është pak vështirë të flitet pas falimeve hyrëse që i kishim në veçanti pas prezantimit të Rebekës, e cila ishte shumë inspiruese dhe plot me informacione të cilat prekën të gjithë dhe të gjithë që mund të bëjnë diçka në këtë fushë, edhe më tepër do të punojnë dhe prandaj Kiril, ju falenderoj që përmendët blogun në të cilin flas. Ai blog ishte shkruar me rastin e sinqerisht mos ndërmarjes hapave pas përfshirjes në PISA. Mendoj se ishte vitin 2016, kur ishte shumë evidente se ku janë disa problemet kryesore në sistemin tonë arsimor, dhe të cilët ishte qasje për partë për fëmijët, dallimet ndërmjet fëmijëve në arritjet për shkak të quhës
në të cilën mësojnë për shkak të vendit ku jetojnë, fshat, qytet, apo vetëm për shkak se burojnë nga familje më e varfër. Gjithashtu ishte shumë e rëndësishme lidhja ndërmjet viteve që fëmijët kanë pasur mundësi ta kalojnë në qendrim të organizuar në institucion parashkollor. Dhe pikërisht janë kaq qartë arzor dhe shumë pak është të tërmarë dhe kjo me të të dhe e krajoj që të shkojtë të plus të fokusohemi drejt problemeve reale në arsim dhe të kemi një politikë konsistente në implementimin e tyre dhe jo të na ndodhë të fillojmë diçka, të ndërpresim. Rebeka shumë mirë tha, në vend të ju japim forcë mësimdhënësve, të ju forcojmë, të ju japim inkurajim, të ju japim motivim, ata ne shumë shpejt i kujtojmë. Edhe ashtu kam profesion me stres dhe me ndryshimi për përditshëm i politikave dhe udhëzimeve të cilat i marrin nga pushteti qendror dhe lokal, me të vërtet në mënyrë plotësuese i ngarkon. Për fat të mirë, fushën e mësimit parashkollor, dritat janë tezur, më duhet të them, edhe kjo jo vetëm falë faktorin ndërkombëtar si Banka Botërore, Delegacion Evropian, Ambasada Britanike, por para së gjithash mendoj se qeveria ose qeverit, për shkak se në këtë pjesë kemi zbatim konsistent të politikave, qeverit e vendit ton në periudhën e kaluar vërtet kanë vendosur qëllime konkrete, të cilat janë të matshme dhe besoj do t'i mbërrim të gjithë së bashku. Gjithashtu jam shumë e gëzuar që pjesë e madhe politikave të cilat ndërtohen bazuar në kurrimtimet e fundit shkencore për rëndësinë e mësimit të hershëm të fëmijëve dhe zhvillimin e hershëm të fëmijëve. Mendoj se jemi në rrugë të mirë dhe se të pak të ndërri tani nuk kam parë reversibilitetin e politikat, këthim brapa ose para, shoh falë forësave të përbashkët atë investimeve të cilat vjen nga partnerën ndërkomtar, rriten investimet në këtë pjesë. Është rrugë e qatë në investim në zhvillim parashkollor dhe është qëllimi mirë. Në qeveri që kuptojnë qëfar është investimi mirë, bëjnë ose nuk do të mund të përfitojë të një qeveri, do të jetë e më shumë qeverive që është përcaktuar dhe besoj se do tjetë kështu dhe të gjitha përpjekjet investime do të rezultojnë me mirëqenje më të madhe të fëmijëve, me ato që 10 herë sot u përsërit dihet është vërtetuar shkencërisht fëmijët të cilët të rriten në mirëqenje me më pak stres, që kanë mekanizma për ballafaqim me stresin, të cilët ndihen të mbështetur, të cilët ndihen të dashur, janë qytetarë të arshëm të cilët do të jenë më produktiv. Par nga aspekti Bankës Botërore e dini se sa produktiviteti është lartë në standardet tona, qytetarë të cilët janë më inovativ, më produktiv, por gjithashtu janë aktor kryesor i shoqërisë më kohezive. Sa i përket Bankës Botërore, qëllimi jonë është zvoglimi i varfërisë deri në vitin 2030 dhe shpesojmë se me forcat të përbashkëta do të zvoglohet familjet të cilat jetojnë në varfërimet mave. 30% të semejstvata, koj se ka se vulnerabilni, koj se si romashni, kje ima atredoven i dobar prikot, koj kje ima vozmoži pristojen život, тоа ние го викаме споделено. Еве фал министриса по политика на Министерството на образование, но исто така благодарение и на партнерството.
falë partneritetit të cilin në këtë fushër, me të vërtetë shumë e fuqishme, me UNICEF-in, me Komisionin Evropian në Maqedoni, me të gjithë donatorët të tjerë, punojmë në disa gjërat të cilat i theksoj edhe drejtoresha UNICEF-it, cila do t'i shohë si themi një highlights nga kjo konferencë, punojmë në rritjen e përfshirjes së familjeve, por jo çfarë do lloj përfshirje në institucione parashkollore cilësore, punojmë në inkurajimin e dhe sigurimin e mbështetjes së mësimdhënësve, programe modulare për trajnim të cilat përfshin të gjithë mësimdhënësit, më pas punojmë në çështje sistemore të cilat kanë të bëjnë me përmirësimin e zhvillimit profesional të mësimdhënësve, monitorim, evaluim të arritjeve dhe rezultateve nga intervenimet në arsimin parashkollor, punojmë në pasurimin e mjedisit për fëmijët, sepse siç tha edhe Rebeka, është mësuesi i tretë sa mjedis mësimi për mësim, fëmijët do të mësojnë më shumë, më mirë do të jetë interakcioni ndërmjet tyre të kështu me radhë. Paka botërore ka disa programe të veta, si programi për të mësuar në shtëpi, që praktikisht ndihmon në këtë pjesë që e përmendëm, i cili është shumë i rëndësishëm për mirësimin e mjaftësive të prindërve. Ne u përpoqëm fëmijët në familjet më të rrezikuara në Republikën e Maqedonisë të kenë libra nga Think Equal, të cilat janë interesante për moshën e fëmijëve të vegjël, për mbajtje të cilat janë të rëndësishme për zhvillimin e socio-emocional. Aftësi të tilla, këto libra gjithashtu janë në institucionet parashkollore, në këtë mënyrë përpiqemi t'ju ndihmojmë prindërve, mësimdhënësve dhe kuadrit profesional në institucionet parashkollore, të gjitha këto aftësi të cilat kanë fituar në seminarët dhe në trajnimet modulare, më lehtë t'i realizojnë në klasë. Atë që të kisha dashur më tepër ta shoh më tutje, jo vetëm si investime nga Banka Botërore, por nga të gjithë ndjet, më gëzon shumë këtë që dëgjova se të punohet në rritjen e kompetencave të prindërve, dhe kjo është sensibilizimi prindërve, publikut ekspert, për rëndësinë e zhvillimit të hershëm të fëmijëve, për mirësimi dhe ndihmë për prindrit në zhvillimin e aftësive të prindërve, dhe këtu shpresoj se në të ardhmen do të kemi partneritet të madh me UNICEF-in, me qeverinë, sepse vetëm në këtë mënyrë, kur të gjitha aspektet e zhvillimit të hershëm të fëmijëve do të përfshihen, do të mund të themi se kemi investuar para në diçka që ka dhënë rezultate të vërteta. Faleminderit. Faleminderit Bojana, po kjo është diçka që është kaq e nevojshme në shoqërinë tonë, krijimi i kulturës përgjegjësisë së ndarë nga të gjithë aktorët. Por, vazhdojmë me Natashën, e cila në një mënyrë do të ndërlidhet me gjithë këtë për cilën foli Bojana, dhe kjo është për përgjegjësim, për sigurimin e një ambienti gjithëpërfshirës që mbështet përvoja pozitive në zhvillimin social emocional të fëmijëve. Përfundimisht, të ndajmë të gjithë ne në shoqëri, dhe këtu ndoshta politika luan rolin më të rëndësishëm në krijimin e atmosferës dhe rrugëve për arritjen e qëllimit, sepse ne mund të flasim çfarë të duam, nëse tek njerëzit të cilët në fillim ishin këtu na japin intonacionin, shoqëri na i krijojnë atë klimë për gjithë këtë për të cilën ne flasim, vështirë se mund të mbërrihet. Tani Ministria e Punës Politikës Sociale periudhën e kaluar punon shumë në krijimin dhe forcimin e këtij sistemi, shteti ka strategji për arsim 2018-2021, saktë dihet në cilën fushë, konform plan veprimi, do të realizohet çka. Në tregoni për vizionin e Ministrisë së Punës Politikës Sociale. Para se gjithë është me lejoni të falenderoj
përndirin që kam të marrë fjalë derin që të jem pjesë e konferencës municipit dhe një mënyrë nga përvojat të cilat i kam si në të një nga politika sociale që ka punon me fëmijë dhe në praktikë të drejtë për drejtë ka parënësin e pjekurisë emocionale, shpëndit emocionale të fëmijëve, si përgjigje ndaj të gjitha problemeve traumave të cilat mund të paqohen në jetë fëmijët, sigurisht është shumë e rëndësishme dhe mendoj se kultura sociale, fusha sociale gjithnjësi mund të kontribuojë seriozisht pikërisht në arsimin parashkollor, pastaj në ndërtimin e fëmijëve, në persona të shëndetshëm, aktor aktiv në shoqëri dhe dikush siç tha zonja Robeka. Të përgjigjen mirë stresit, ballafaqohen me ndryshime dhe në një mënyrë e ndryshojnë gjithë shoqërinë tonë. Kur bëhet fjalë për Ministrinë e Punës Politike Sociale, sigurisht të gjithë e dim se kjo filloi një reformë gjithkohësisht në sistemin e arsimit parashkollor, por kur bëhet fjalë për reformë, nuk flasim për reformë vetëm për sigurimin e kapaciteteve të reja ose hapjen e kopshteve të reja dhe ndryshimin e gjithë programit, ne flasim për ndryshimin e qasjes, punës me fëmijët dhe kushtet si punohet në shkollë. Në përmirësimin e kushteve që kemi në kopshte dhe kuadrit të cilën e kemi dhe të cilën disponojmë, gjendjet të cilën punojnë, sigurisht ka filluar një proces transparent ku janë përfshirë të gjithë aktorët aktiv kur bëhet fjalë për faktorin ndërkombëtar, të cilët janë të pranishëm aktiv në votën tonë. Dhe në fillim sigurisht është RCF që ka rolin kryesor në implementimin e praktikave të mira, mbështetjen e ambasadës, bankës botërore dhe pjesë ndryshme e implementim përmesim të kushtëve të cilat i ofrojmë. Për fillimin e implementimit të projektit për kohezioni social dhe dialogu kulturor, diçka që duam të shënoj gjithë të reformën në mbrojtjen shëndetësore parashkollore me të kohezioni. Për situatën e vendit tonë dhe sigurisht nëse presim një ditë më të mirë për të gjithë ne, që të mund fillojmë tani me ndërtimin e kapaciteteve të cilat janë të lidhura me Sveti dhe të cilat nuk i shohin dallimet dhe ngjashmëritë. Ky është motivi për implementimin e këtij programi dhe një nga prioritetet e qeverisë dhe Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale është edhe inkluzioni. Inkluzioni që ka filluar me ndryshimin e ligjin për mbrojtjen e fëmijëve dhe në një farë mënyre ushqyesimi paraleleve të të cilët i kemi fëmijët. Dhe hapje në atyre grupeve të cilët ne i kemi për fëmijët me nevojat të veçanta dhe këtu i kemi ndryshimin infrastrukturës dhe paralizimin e ndryshimeve dhe kushteve për të hapur një qasje më të mirë e të cilën mundemi fëmijëve të mundësojmë inkluzion dhe fillim të një punët përbashkët dhe bashkëpunitur përbashkët fëmijët me aftësitë kufizuar kërë kanë filluar që të përfshihen në aktivitetet e rregullta. Ne kemi filluar më një herë me implementimin e trajnimeve për ata se kush do të punojë me fëmijët, që të mundemi para së gjithash të aftësojmë për komunikimin e fëmijëve, për pranimin, për ndërtimin e atyre urave për bashkëpunim si këtë kanë fëmijët me vetë. Edhim si edukatorët janë kyç në prezentimin dallimeve në kopshte dhe dikush që është lider dhe dikush që prezenton fotografinë e inkluzionit në shoqëri. Si shta Rebeka, fëmijët janë ato të cilat kopjojnë, fëmijët janë ato të cilat identifikojnë territor dhe kur ne i kemi edukatorët tonë të inkurajuar që t'inkurajnë fëmijët dhe të mësojnë që të shojnë dallimet e atëherë ky program me programin e dukur. Dhe kështu kemi filluar me ndërtimin e kapaciteteve përmes trajnimeve të cilët realizohen që të mund të përforcojmë të punësorit në kopshte që të ndjekin dhe të vendosin praktikat e reja në koordinim me fëmijët,
Примите трябва да е символите комуникимит, че да мунат процес на интегримит да и баш понимит, да имен дой, че да ткеме и кта интегрим, че штиран си ишен приятен на територията му ототишен, да баш пониме банка и подроле дойдат от всеки да имплементим и не процесът матен и шфилмитешен на фамилии, а по мейтин мейл, че мейт, че матет мъсим и хешен, на хорите, цилят и марин, това ми е порчита, що е да отпутат, а че дел се пасои, като ги уриве, да не ме дадем, че кой още, що ме нацишме, че да държаем ни темел, че там мутан дружен, сак, процеси да си море, да бъдем ни темел стабил, прендърти ми не ни шеше инклюзиве, да програмите реята цилят дота имплементон. Да и кой ми е дотън дека отпутът е две резултате на 2022, две на 2023, че тому да ми не джат к ти програми та марим профундиме. Та ми рад сорта цилят дота пасирон резултате ти мира. Та цилят нук му ти тако ниче вирия по нитетре, а резултате ти мира дотът ишоин пазите савитеш те фамият. А по персоналитет ще дочи ми дадно шечерин, че не та ни е ке ми парасуш, да е че ешто реалитет. Гледа што кур бъдат фиал пър инклюзион, не. Визионе тон нук аж ветам на инклюзионата фами ве ме невоята вечанта пор. И ке ми е категорият мата разикуара, мата маржинализуара, прандаем пунуем на ня лой на програмите ри, ку песмара финансиаре е приндърве пър пленин е фамилия на копш, да дуам, че търсиш да прещам, а по фамилият е варфър нанат е вид мет, че да прещо, не търсиш, нега пагис, а е мета е финансиари, че да мудам копш, да ти бъем таха порад, да диспонуваш ме порта джиц, джиц е си ме ритяне капацитетеве, да цилят и кеми, а то да ти ентам явтуваш ме да таха порад, че джит баш кариш таки ми часи на дърти минения. Дите да мат мир да не сърме. Преди Наташа премина диса проекти, че про моменти диса е на фаз по фундаментарите, да му се още ме матен арсенализа трегуин се на диса системе на факте, да ме матен е бесимите вид контролите, я трансишме. Прекали ми гарси ми по школу, на арси ми на школу. Бросори Данецка. Мо парештан, че кеми дуй професионалнат въщирен на път. Се пари таутични щетен, де ритата е тук в ми. Шум вите понори на къв уш, на живе ми социално емоционал, на час е нарсимор, да е нук час има парси, че пъй та ни на аспект ведие сме тумада, англитър ведие те джидве на шечри, е де публико те жардати професионал, де а жилим, че дохте в мият, шкенца ка вързатора да е джит, ние мъшвам системи по бън, кан, мъшвам фокус на едукюми на квадри. Себсе, като ж борим и целсис, парата професионна зета ни, се да криваме ми системът мир да арсимит инициал. Ю пър моментит по нолния мини унициф, не да би банкам по троля на то, на комете стратегике на тони, се чфарш да е че по ндох пър моментин. Пара с джитеш, мититата да джитве, kam këmëtësi dhe e falenderoj për besimi që më kam mundësi që të drejtojmë sot këtu pas të gjithë fjallime e frëmëzuasi që këshë në nëngjes dhe në nëzisim për gjithë shka që ne mund të bëjmë në arsim zakonisht unë vinë nga akademia është nëmëri math i dështimi që ndodhin i adresojmë pikrisht me fakultetet e cilët prodhojnë këtë kuadër. Për momentin, punojmë dy vitet e fundit me mbështetje të Bankës Botërore. Zyra për mbështetje. Punojmë në intensive për sistemin e arsimit inicial të edukatorve në shtetin tonë. Një kemi të gjitha ato nevoja të fëmijëve dhe prindërve. Se qëfar në fakt në duhet, qëfar model në duhet për këtë kohë të re. Dhe me të vërtet, mendoj që jemi në rrugë të mirë pas gjithë këtyre ulëmtimeve të cilat janë bërë periudhën e kaluar nga baza, nga fakultetet,
I kemi të gjithë fakultetet pedagogjike, fakultetin filozofik në shkup, dhe mendoj që janë identifikuar ato punë kryesore të cilat me të vërtet mund të bëjnë një aksesor në arsimin e këti profili, profilit të edukatorit. Dhe mendoj që me të vërtet jemi pajtuar për një gjë të rëndësishme dhe kjo është definimi asaj se kush janë lëndët kryesore të cilat definojnë profilin. Edukator dhe të kryen kushtet pavarësisht se ku studiojnë dhe si të qofshit në Tetov, në Shkupa, apo në Shtip, me të vërtet do të kenë ato kompetenca profesionalit e cilat janë shumë të rëndësishme për kompetencën profesionale që të jetë një edukator i mirë. Dhe këta e themi këtë të mërështë të thjeshtë, për njerëzit që vinë nga praktika, e din se çfarë do të thotë kjo pas daljes nga akademia, se si është ai procesi i mbështetjes, sa duhet të ndryshojnë gjërat. Në kuadër të hurimtimit kemi theksuar sidomos rolin e arsimit praktik. Duhet të shohim mënyrën e mësimit praktik të nxënësve dhe gjatë studimeve që të sensibilizohen për nevojat e fëmijëve dhe ajo që ata do të përballen në praktikën arsimore dhe mendoj që kjo do të jetë diçka që do të përfshihet me mbështetje të Bankës Botërore në këto kopshte të mentorëve për të cilat flitet, definimin e rolit të mentorëve në ato kopshte, çfarë do të thonë për mbështetjen e nxënësve, ku një nxënës do të dalë si pedagog diplomuar, pasi në cilë fakultet, që të ketë aftësi që të hyjë në sistem me të gjithë kompetencat të cilat ne i kemi për të përfaqësuar sistemin dhe kuptohet duhet të theksoj që ne jemi këtu në një konferencë që në kuadër të këtij modeli programi që ofrohet ti sa lëndi ofrohen pikërisht përfaqësimit të mësimit socio-emocional të edukatorëve të ardhshëm, përfaqësimin e kompetencave të cilat do të thonë mbështetje të fëmijëve në zhvillimin e hershëm socio-emocional në një farë mënyrë këtu jemi fokusuar në atë që mendojmë që mundet nuk ishte theksuar shumë në studimet e deritashme. Në këtë kontekst të ashtë rëndësishme edhe heqe e parashikimeve sa kemi edukatorë në mishkri në arsim në të gjithë këto 50-60 vite dhe njështë me pjesin nëse me të vërtet planifikojmë që të konkurrojmë që të punojmë në kopsht kështu që endaj numër është e ullën nga aspekt në regull maja thonë që realiteti është në praktik a 2018 kaloni në trajnime kuadrat e UNICEF-it një edukator i mirë, profesor i mirë është që ka një njohuri për detajet e profesionit dhe kontrollit e situatës të përgjithshme. Si e gjithë kjo që përmendi Bojana, Natasha, profesori Adamoska, pasurit në praktika mund të në thoni për motivin e kuadrit, mënyrën se si ato aftësi social-emocionali afroni me punën me fëmijët. Falënderit për ftesën nga në organizatorëve, gjithsesi që përshëndes edhe të pranishmit, në pjesë më të madhe, kolegët e mia, me cilat kemi punuar shumë në realizimin e qëllimeve të këtij programi. Dhe me kënaqësi mund të them që unë tashmë 15 vjet jam arsimin parashkollor, megjithatë, ajo që tani e kemi marrë, apo fituar, nga profesoria Rebeka është shumë e rëndësishme si për kopshtet ashtu edhe për njerëzit të cilët punojnë në kopshte. Me të vërtet kjo është një program jashtëzakonshëm që është kthyer te në përforcimin e kompetencave të punësuarve nërsa në të kaluarën programet për shumë ishin fokusuar
në programet punësim, cilësi e tyre, në cilën mënyrë do të realizohen, kështu me radhë. Tani theksi është vendosur te njerëzit, ajo që do të thotë kapital njerëzor, dhe që Bojana ka theksuar, se nuk mund të marrim me vete, por kjo është ajo që është përfitim për të gjithë shoqërinë në fund. Kjo është diçka që ne kemi marrë si strategji dhe që më vonë me punën tonë dhe të i përcim të këmijët dhe të prindrit që të munden gjithmonë të shfrytëzojnë kur ndjejnë se kanë nevojë për një gjë të tillë. Me të vërtet nga 2018 e këndej, një rëndësi shumë të madhe i kemi dhënë përforcimit të aftësive socio-emocionale të të punësuarit në kopshte. Kjo është shumë rëndësishme sepse përfundimisht kemi kuptuar që nuk duhet të punojmë me fëmijët, por duhet të punojmë sepse kjo është kënaqësi. Përndryshe, është rëndësishme që njerëzit që punojnë në kopshte të jenë të vetëdijshëm për atë se sa ato janë më stabil, më të relaksuar në aspektin emocional. Për to, kopshte do të thotë mjedis të sigurt dhe do të munden që të përshin në fëmijët e tyre. Me të vërtet një nga segmentet të cilat ne mësojmë fëmijët tonë është mirënjohja dhe në këtë moment unë jam mirënjohëse që e kemi programin këtu dhe që me të vërtet mundemi të shohim rezultatet që janë premtuese në këtë drejtim. Disa shtete kanë përkushtuar diçka në këtë ditën e falënderimit që në Amerikë është ditë feste. Bojana, rëndësia e zhvillimit transemocional është shumë i prapur. Tani ju përmendat indeksin, produktivitetin. Dëshmitë kryesore vijnë nga shtetet të cilat kanë pavarësi më të madhe dhe cilësi më të madhe dhe të arsimit dhe të jetës. Edhe në PISA i kemi jo vetëm rezultatet. 15-vjeçarët janë energjia e shoqërisë pas 10 viteve nga momenti i matjes, por rezultati PISA-s lidhet edhe me ata që ndodh në klasën e 2 të 3. Kjo është lidhur me ata që ndodh në programet për zhvillim të hershëm në fëmijëri. Ne kemi në shtetin ton mungesë atë konsistencën e politikave arsimore dhe kjo në mënyrë serioze ndikon. Kemi strategji 2018-2025 përmendëm dhe këtu i kemi lokalizuar të gjithë të elemente. A mund në thoni se si matet potenciale njëriut, produktiviteti? Si është e lidhur gjithë kjo? Ju keni analizat tuaja, keni parametrat. E përmenda se politikat në arsim nuk janë gjithmonë konsistente, kemi dokumentet mira, por shpesh ne themi implementim apo në anglisht e kanë atë fjallën enforcement apo të fusni në fuqi. Të jenë produktive gjithë këto politikë në arsim, jo gjithmonë është anë më mirë, por njerëz nga arsimi, optimizmi, ajo që na mësoi Covidi në vitet e fundit na mësoi që në të kaluarën e për të studiojmë, të përpunojmë, por gjithmonë duhet të shohim të ardhmen dhe se gjithmonë e në situatat më të vështira mundemi të ndërtojmë më mirë nëse kemi kapital njerëzor që është i hapur dhe është inovativ. E kjo tashmë ishte shkenca dhe ajo që është dëshmuar sa është kthimi në investim, në zhvillimin e jeshëm në fëmijëri që çdo dollar ka 6-17 kthim. Do të thonë, në fat të shkurtër të gjatë, është evidente që politikat e tjera kanë rikthim. Gjithashtu shkollim një vjet si 90% më shumë përfitim. Çdo vit shkollim të një individi kontribuon
9% rritje të ardhurave. Këto të ardhurë nuk është i njëhershëm, por është që deri në fund të karrierës të një personi. Do të thënë ka shumë studime të cilat që të regojnë të drejtën e dikujt, por dhe përfitimit ekonomike, apo investimet smart. Ku është e menqër të investohet? Gjithë të edhim që është e menqër të investohet në infrastrukturë, por infrastruktura, resurset, pa kapital njërzor, janë zhë dhe në këte e pam. Forcat që kanë prekur ekonomikë, ku kishte më shumë humbje në Covid, ishin në ekonomitë, ku kapitali njërzor është më i rëndësishëm. Banka botërore, duke e ditur këtë, e për mua është rëndësishme që e përmendet edhe institucionit tim për të thënë që të përmend indeksin, që është rëndësishëm dhe që është i madhshëm. Gjatë viteve tregon që indeksi jonë i kapitalit njërzor, dhe kjo është njohuria e akumuluar aftësit dhe shkatësit të një personi, që atjetës të ti që i ka përdor, për mirë që një ti dhe të shërshqis. Kjo njohuria e akumuluar aftësit dhe shëndet të një personi të njësh 56%. Në më thamë 56% nga potencial që i ka shdo person në shtetin tonë është shfrytëzuar. 56% kemi edhe rritje të ati indeksit të kapitalit njërzor nga 54% në 10 vitet fundit dhe rritje i referohet përparimit dhe përmisimit të përqindjes të fëmijëve që nuk ka problem në shkollim, apo fëmijët të cilët vinë nga traumat të mëdha, të cilët kanë zhvillim të ngadalësuar dhe rritje në këtë pjesë. Shteti është përmirësuar, kemi përqindje më të vogël të fëmijëve që kanë probleme të tilla. Kemi pak përmirësim në rezultatet të arsimore, por kemi përmirësim në aspekt të shëndetit të personave të rritur dhe një gjatësisë të qytetarëve. Pjesa më e madhe rezultatet të këqia që i kemi kapitalit njërzor vinë për shfat të keqë nga pjesa arsimit. Mjë ton në krasime shtetet e nivellit ton, shtetet të cilët investojnë shtetin ton dhe parat të cilët janë të investuar në arsim, rezultatet të cilët janë minus 3 vite. Do me thënë, si më pak se 3 vite fëmijët tonë të ishën në sistem, janë rezultatet të cilët të arrin, dhe kjo është diçka që duhet në shqetësoj të gjithë ne, sepse parat të cilët investojnë nuk shpenzonë më efikasë, do me thënë nuk arrin rezultatet të arritur. Sot më shumë flasim për aftësit socio-emocionale, mirë të Rebeka. Rebeka dhe rezultatet kognitive nga aftësit e fëmijëve, edukim matematikor, gjuhë, rezultatet se dopta janë pjesë e saj që fëmijët tonë kanë probleme dhe me të cilët i kanë dhe aftësit socio-emocionale. Ato nuk janë mjaftë të përgatitur që të përballen me sfidat. Edhe në arsim, në shkollë kemi fëmijët të cilët braktisin shkollimin dhe vërejtja ime për të gjithë, që jemi pjesë në sistemi arsimor, është që fëmijët nuk e braktisin sistemi arsimor. Sistemi arsimor i braktisin fëmijët, sepse fëmijët që e braktisin sistemi në 14-15 apo më shumë, vite nuk janë ato fajtorë që nuk kanë arritur që të përfundojnë arsimin. Por i gjithë sistemi është fajtorë që nuk u ka dhënë mbështetje që të përmbushin potencialin e tyre. Dhe ne këtu humbim shumë kapital njërzor. Mjet, me qënë se nuk kanë formuar arsimin, nuk kanë aftësi që të përballen me sfidat edhe të punës e të jetës, vinë në sistem arsimit.
në të cilin jemi në bartë shteti. Dhe ato që janë produktiv të gatshëm që të investojnë, që të përfitojnë, ndajnë, mjetet e për këto, të cilët nuk mund të bëjnë këtë, sepse nuk kanë aftësi të cilët janë me shtetë. Dhe shteti pagon dy herë, pagon këtu. Që të këtë kuadër për sfidat në tregun e punës dhe pas të pagon e sistemin e mbrojtjes sociale. E shumë që dhe COVID-i ka bërë njërës të varur për aftësim social. Dhe më thanë, ata që është e drejtë e sicilitetë, dhe këthimi është me i madhë, efektet janë më të mëdha, kurse humbjet më të vogla. Unë shpresoj që strategia që tani e kemi në draft version dhe që ka të bëjmë zhvillim në kapitalit njerëzor, që qeveria më shtënisë veriut e ka përgatitur, draft version i është miratuar, do të jetë petë shumë shpejt në debat publik, dhe do duham të dëgjojmë informata këthyës nga të gjithë ju këtu, të pranishëm, për cilësin, për atë që është përfshirë, se do të realizohet, nuk do tjetë një strategi që do të kemi, që të vendosim në ndonjë në zhvillimin e hershëm më fëmiror. Ne jo gjithmonë e shohim tani si që keni prezentuar të ne, pjesë me madhe shoqërisë nuk është e vetëdijshme për gjithë këtë dhe unë sugjeroj që të dilni më shpesh në televizion dhe të flisni për këto temë, sepse mendoj që profesore Dua Moska, për momentin përgatitet shkolla verore dhe dimrore për mësim socioemocional, zhvillim socioemocional dhe kjo është në organizatë të fakulteteve, po thaj se gjithë fakultet janë përfshirë, organizim të UNICEF-it, mbështetje nga UNICEF-i, profesor, student, praktikues. A mund ma thoni më konkretisht për ato kompetenca për atë pjesë të programit? Kjo do tjetë si pilot version për atë që më tutje duhet të jetë të bëhet sistem. Dhe për 23 ditë nga sot duhet të realizohet. Pikrisht për kështu janë të rëndësishme, ka sigur të ajo që me mbështetjen e UNICEF-it, të gjithë fakultetet të cilët profilojnë kuadrin edukues, pritet rregullimi i materialeve dhe për 20 ditë, 30 duhet të përfundojmë. Kjo shkollë verore dimrore që besojmë që të kalen një traditë në qitë fakultete, duhet të plesë atë një kërri të studentëve egzistues që ka gjatë studimeve nuk ishë mundësi që nuk më të fokusoheshin në një kërri. Më të gjara aftësi të cilët kanë të bëjnë në zhvillimin socioemocional. Ka të bëjnë me kompetencat se aftësive sociale, inteligenca emocionale, dhe është të sensibilizojmë studentet për procesin edukativ arsimor, të tytrojmë studentet nga fakultet pedagogjike, nga instituti për psikologji dhe instituti për pedagogji, fakultet filozofik, se praktika refleksive absolutisht është e nevojshme në arsim. Gjithmonë kur punoni me fëmijë duhet të vendosni në lup në veprimet pedagogjike dhe kjo është mënyra e vetme për të motivuar fëmijët për të emanciponin në procesin arsimor dhe të mundësoni në një farë mënyre sensibilizim për vlerat demokratike, jo të vulgarizojmë demokracinë arsim, por me të vërtet sensibilizimi fëmijëve nga mosha më ulët për atë se çfarë janë të drejtat e mia. Sa praktikojnë, sa ka mund pjesëmarrje në përfitimin e njohurive. Do të thonë gjërat të cilat gjatë studimeve realisht deri tani
në institutet e ndryshme, ndoshta ishin prekur, por kështu të fokusuara, i kemi të quar nga Rebeka dhe ajo që po bon, zonja Rebeka në vitet e, një vitet, dy vitet e fundit me praktikën tonë, edhe gimi praktikës nga kanë zitur që të mëse që dhe atë që ki përmendur kire, si si në takmë që realiteti është në arsimin profesional, gjithçka që po ndodh atje, dhe se plan programi me të vërtet duhet të hapur, dhe që po ndodh realisht, të jenë të vetishëm se duhet të vendoset një dialog aktiv mes procesit të arsimit dhe mësimit. Ky është një generator të gjithë praktikave të cilat presim që me të vërtet kjo shkollë verore dimrore ti bëj. Të bëj një hap aspekt të arritjes të nxënësve në aspekt pak të arruar të zhvillimit. Shumë mirë. Kemi arritur të plan programi i gjallë që tha dhe Rebeka e që ndodhë. Që edukatori është plan programi gjallë, mjedisi është një gjithë tjelë, që është botë në vete. Tani do të shumë një video të shkurtë dhe disa fotografi nga aktivitetet konkrete në kopsht dhe tani do të lusë teknika nëse mund të me shoj video për këto panel dhe pas taj do të lusë majën shurtë për në shpjegoj për ato strategji dhe ato teknikat të cilat realizohen. Благодарна, бидејќи денес се разбудив сретна. Значи сите вежби, техники, стратегии ги применуваме првен самите на себе, бидејќи мораме да видиме дали тие делуваат на нас, а потоа да ги споделуваме и со нашите колешки, пријатели, другари и пред се децата. Јас си се сакам баш оваква како што сум. Ги сакам и ги гушкам другарчињата. Значи како што работиме на самите себе си, да си ја кренеме само свеста, да си ја подигнеме само почитта, само љубовта, бидејќи кога се прифаќаме самите себе си, останатите луѓе исто така не прифаќаат и нас. Бидејќи јас сум еден и единствен. Така и од најрана возраст работа со децата, за да бидат по-самостални. Значи да се сакаат себе си, да се почитуваат себе си, да можат да се што имаат на нив, да си го сакаат, да си го почитуваат. Со изработка на сликовницата, значи, кажуваме дека сите деца сме различни, но сепак сме едни и единствени, дека ние сме си самите на себе најдоброто другарче, на кое што ние му ветуваме дека ќе го заштитиме, дека ќе го сакаме, дека ќе го почитуваме и дека нема да дозволиме никој да го повреди и никој да му ја одземе радоста, среќата и мирот. И завршуваме со јас те сакам тебе. Јас те сакам, ќе се причам за тебе. Ова беше конкретна активност која што се реализира веќе во нашите... Маја да те лутем шкурт, сепсе ме кон кеми калуар кофирин. Се че мунта шихнит, ке иште ни социо-емоционале дзе нга баш мушатарат, сепсе се че мунта варинит, на шембул, ето кој се че понон ме фмијат, me strategjit e reja, është vendosur në atë rreth emocional ku të gjithë jemi bashkë të barabartë. Ky është segment i mësimit të fëmijëve. Kjo është shumë e rëndësishme për nxënësit dhe për shkollën. Nëse në programet klasike shkollën ata që nxënësit janë dëgjues pasiv, gjithmonë janë në tjetër. Ta edukues tani është te kaluara e moment, tashmë të gjithë jemi në atë rreth emocional dhe më e rëndësishme nga të gjithë, kur do të vimë në ata aktivitet, të kemi atë shikim të thellë me fëmijët, të themi fjalë të mirë të gjithëve, që të dinë fëmijët që janë parë nga në edukatorit, që janë të pranuar, dhe se
Тоа фрот ми диси секуртко до мундом сон. Ај че та бајана, аш чуме ленцишме си профитим. Но ки кеми арити не резултата е когнитивен процес, но сме да ке ошта е оќе ще матшме, да ши е помир почетовим на процес, да би затрими тоа е резултата, дојот не филим там сон. Ке да тоа че помијте лирам га травма да стреси. Не ти троем кресоре, арсиме парашколор, и верме ктоа програма ешт пикришт ки момент. Че фамијеве, че тоа фрем си лој. По нјо ритареја, е гјит кјо те јет на нје мидисте сигурт, че нук до ти нгаркој, дер нук до ти креја травм де стрес. Дер твак че фамијето, маси ми не пријатони си нје ситуат шум стресуе се те пр кта, Ма шпеш кдејм ме процес на арсимит. Прандај шо ме нацишме тани, де компонент кресоре кту, те не, те ќе дукуесит. То се кроја ми дисков, ми едот ма сој, че ведеш ни лој, че ете шо ме твртет. Кту пак до ендушој скенари, некти панели, Зато им налетене трета пјетјаве. Дадат лјус, да гјета пронишмит шкурт, сепсе кашам те интересуар пр пјетја. На нје раст пр поширене фамија, со цилја шчмими, на сенок му својам фамија, те интерветишам пр ведена и мире сјарона, тоа чва додме ке ќе предориме не фамијеве, не луфто да ситуатат да нѓашме шимбо и каа шумно хисторија. Не ми дошмитара, кто јава, кто дит, пр катастрофа тмешме хуманистенка, ме промасат от тмешме, а дета ни, пас песвитне се тако хеми на кто вантенја, чвара шта јо, то цели нју до тгиши дашур, та шихнице, ошт пар на системин тон, гање минуто от филоен Наташа. Но се пърсари, тако хеми пас песвитне кто вант, Перфонти ми ќе ткеша дашур, та шо фамига копшти на рета пар, ти ја персонал ме инклюзион те плео, да ја пјеко на процес, дали са не имплементојм чита стратегија де планет пар мазим когнитив, да сигурист па спец видат ткеша дашур, та шо мрапа да ја кеми нја ведије фрим колективија портпонсуарит на Арсимин Парашколор, që vetë kanë dërma rolin e mentorve, të cilët vetë inkurajojnë rrisin e cilësin e arsimit, implementimit e programeve, vetë kryojnë një formë mbështetje mentoriale, pështetje dhe iniciojnë ndryshime të reja dhe mënyrat të reja të punës me familjet. Këtë do të kisha dashur të ashoh të mos implementojmë ne, por atatin, inkurajnë dhe letimin e redhjën e paratat të cilët jam me familjet dhe i të qojmë shemit të tyre pozitiv, aktivitet implementuara me rritësim. Kjo është ideja e gjithë kësaj, falënderit Natasha, profesore Shtanovska. Sinqerisht, pas 5 vite do të kisha dashur të gjithë edukatorët në vend të jenë inspirues për të gjithë fëmijët të cilët kanë privilegj të jenë në grupin e tyre, të din të zgjojnë të gjithë fëmijët, të detyrohen të mendojnë për gjithë ato që din dhe mund të bëjnë. Edukatori i cili do t'i bëjë fëmijët vetëdijshëm për mundësitë e tyre, për arritjet e tyre, dhe ndoshta ajo që është më e rëndësishme, dhe disim për zbatimin e njohurive të cilat fëmijët i kanë fituar. Faleminderit Maja, ju jeni drejtor, të mos një drejtor ndoshta, a unë qdo herë flas ka instanca tjetër e i profesionistit, sepse pa dallim që për momentin jam drejtoresh, jam e involvuar drejt për drejt edhe në program dhe jam e pranishme në shkollë për 5 vite tashme, për shkak se Natasha kërkoj rritësim dhe që ndryshmërin, sepse kjo është momentin bërëndësishëm të cilin duhet asigurojmë në kopshte. Shpresoj, por edhe obligohem se në 5 vite të ashme, ky sistem do t'jetë tërsisht implementuar në çdo klasë
Тој што едукатор ве сигуришт кога не фундит ке ми диса иницијатива пер комитете професионале промаси, че духет и формојм веш пресој се профундими што те хапин класет за джит едукаторве, ка њери титрите му то масојм, њери ми титрите масојм, се все си че масојм мир за сит према шатарве, да не му то масојм мир га колегата. Прем дирит Маја, Бојана, филуам ме дритан, Родрони, профунд. Та фем се шпресој че дрита, че ме пак лишон дрит, што ма мисле Азија, прафата кејќ бала фачоха ми ме трајќи дин на бот, кој дот кеште ме тоа ше години се не се дот фласим пар луфта, шпресој дот најави тој нек луфта, уницефи пар 5 вид пар средот на втој шпресој, а тејер то фласим пар резултате конкрете, јо пара то чвар, дуам то бајм по чвар ке ми бар. Де... Чувар të mire kemi parë, më shumë ka gjithka, të gjithë këta e bëjmë për mirë që njenë dhe të mirën e fëmijëve. E para shpresoj që të mbrim dhe rjatje, të gjithë mësim dhënësit do t'jenë të gësuar që jenë edukatorme që kemi mjaftë, mësim dhënës të cilët e ndi mendojnë a kam për vendimin e duhur që janë në këtë profesion. Dhe kjo me të vërtet nëse nuk e gësuar në punon që e punon, është jo vetëm që nuk është mirë për ata me që janë rreth ty, por për personi dhe shpresoj se të gjitha këto ndryshime, konsistenca në politikat, investimet e mjaftueshme do të forcojnë edukatorët të jenë të gëzuar që kanë zgjedhur profesionin dhe më tepër të do të shohë fëmijët e lumtur. Faleminderit Bojana, tani hym në fazën e fundit ku kemi dy pyetje, njëra pyetje është për Natashën. Pyetje që kohë të gjatë shtrohet në vendin tonë dhe është një pyetje shumë mirë dhe kjo është, nëse planifikohet në vendin tonë të vendoset arsimi detyrueshëm parashkollor, edukim dhe kujdes. Siç thash në fillim të fjalimit tim, ministria me investim serioz në përmirësimin e infrastrukturës e kopshteve dhe rritje e kapaciteteve të kopshteve, fillimisht ka prioritet të afroj standardit evropian ose 90% të fëmijëve të përfshihen në kopshtet. Me këtë mos qasje në vendet e caktuara të institucioneve për arsim parashkollor, por gjithashtu me kapacitetet e zvogëlor dhe listat e pritjeve, ne ende nuk mund të mendojmë për vendosjen e prezencës e detyrueshme në kopsht, por si që do të përfshihemi të fëmijët, besoj se seriozisht do të angazhohemi seriozisht që të pak në vitin e fundit para hyrjes në procesin rregullt shkollor, fëmijët jenë pjesë e kopshteve dhe në mënyrë të tillë t'i përgatisim për shkollën dhe për sfidat të cilat do t'i kenë atje. Ky është qëllimi i gjitha ndryshimeve dhe gjitha investimeve në sistemin e arsimit parashkollor të integruar të detyrueshëm për të gjithë. Faleminderit Maja. Natasha, këtë do të hap çështjen e lidhjes së Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Punës Politike Sociale. Maja, pyetje në çfarë mënyrë mund të mbajmë praktikat e mira në arsimin parashkollor dhe kjo pjesë dhe do të ndërlidhe me këtë se në fakt periudhën e kaluar çfarë është bërë si projekt, si trajnim, si punëtori, sa edukator kanë që në këto trajnime, sa certifikate ka, si të bëhet kjo dhe si të bëjmë këto praktikat të mira. Pikërisht ashtu, unë edhe një pjesë të fjalimeve i përmenda që janë me rëndësi esenciale për të punësuarit, që ndryshmëria është procesi cili garanton se një punë do të qëndroj, do të jetoj tek ne. Kemi fat që kjo program drejt për drejt prek emocionet e njerëzit e kjo është ajo diçka që nuk është e prekshme ose nuk është program si morë që ta një e keni pas e o të humbet. Këto janë aftësi të cilat një herë nëse i mësoni në jetë, gjithmonë do t'i keni.
Prandaj, apeloj në pjesë hyrëse të gjithë të fokusohemi në punën, në strategji dhe arsit, ti përsosi mirë për vete, që të mund t'ju transferojnë familjeve si produkt të gatshëm dhe ata gjatë jetës t'i përdorin atëherë kur i kanë të nevojshme, sepse arsit me të cilat ne kemi fituar dhe për të përshka janë arsi për jetë, si për shembull që prizmi noti janë aftësit cilat nëse i mësoni njëherë, asë njerë nuk do t'i harone. Kjo është pasuria dhe forca e këti programi. Faleminderit, Maja. Unë mendoj se kemi jemi me kohën në regull. Dua të falenderoj tani për vëmendjen tuaj, durimin tuaj, të falenderoj folësit tanë, të cilët ishin vërtet inspirues, falenderoj UNICEF-in dhe të gjithë që i dhanë kontribut për këtë panel, të duket kështu shpresoj se kontribuam në rritjen e vedjes për mësimin social emocional të gjitha nivellet e shoqërisë. Në këtë rast, më lejoni të përfundoj me një poent nga dokumenti UNICEF-it të vitit 2000, cili thotë shpillimi kombeve, kushtet dhe një projekcioni së ardhmes. Do të vijë dita kur shtetet do të respektojmë sipas fuqisë së tyre ushtarake ose dritës qytetit të tyre presore koordinatën të parë, por sipas mirëqenies së popujve të tyre, nivel se si shoqëria, ushqimi, arsimi, në mundësi të kenë shpërblim për mundin e tyre si pas mundësive të marrin pjesë në vendimarit të cilat kanë të bëjnë me jetën e tyre, si pas respektimit të asaj që është tënë për politikat lirit e tyre, si pas ndihmës që do të japin të rizikuarve dhe nivellit të mbrojtjes që siguron çmëllimin fizik dhe psikik të fëmijëve. Me këtë të nderuar të pranishëm e mbyll këtë panel të parë, ku e cilë do të dalin konkluzionet të cilat i dorëzojmë tek institucionet. Për kase e falenderoj shumë dhe ju uroj ditë të bukur. Yes, im blagodaram. Ju falenderoj panelistët, mendoj se të gjithë PAM është shumë produktive. Nëse guxoj të jam përgjigje në pyetjen e kolegut Barbare, pas 5 vjet të takohemi këtu, çfarë të kishte dashur të shoh ose të presë, përgjigja ime në këtë do të jetë se dua të shoh se nuk kemi hequr dorë, sepse fuqishëm besoj se këmbëngulja herët avon do të japë rezultate pozitive dhe në fund të fundit gjithë kjo punohet për plan afatgjat. Me këtë lirisht mund të përfundoj se pjesa e pare konferencës për sot është përfunduar. Juftoj tani në pauzë për drek që të zgjas deri në ora 14:30. Shoqërimi jon nuk është vetëm të prundoj gjatë drekës dhe juftoj gjatë drekës pas asaj të kaloni demo këndet në hapsirën tjetër që besoj se o të gjeni shumë interesante dhe janë në përbërje të gjitha asaj që e folëm sot. Shoqërimi socioemocional, faleminderit për vëmendjen. Shihemi në ora 14:30 me pjesën e dytë të konferencës. Faleminderit.